Απ, hajde për hajr, inshallah. Ko mërë këtë gjalli jem, duke e gjekë tjara bi. E shrem? Si mirë dhe stara, e mirë. Ho, zhjaldën e shrem. Hajde bërë, hajde. Ko vi me shka të klasë? Hajde, shqirë zotë, që karar men me arte unë. Ha, shqirë zotë, jara di vjetër. Ka, ka, hajde. Mërë e shrem, mërë e shrem. Pashat modin sa të kërkon në 2 vjet, nuk e du ma shumë se ty je. Që 30 vjet me rabo, me rabo. Si, mirë, elhamdulillah pe Zotin. Mirë, qësh jo. Elhamdulillah pe Zotin. Pashat Zotin po, ti qësh je. Mirë, mirë. Familjen qësh e ki. Mirë, ma prejtë. Shoqën e, vlasnina ke, djeme, vete. Allah i qëqër jo rabi, qërë më ke gëzue. Veç pa ka një bardak të borën, që tash se pashat Zotin. Lje, pre destat. Soj kom pa përvluve, une që që tash se bëne e sot. Mollim ka pa morën me morën shoku janë. E marej stref, kjo djallak i rejshmë që shtu është. E kena një bunare. Po? E thash bunarin të qeli e thash të jam nej dhe far lamperia. Apo po e di. Me vesën thash bunarin me lamperi. Mirë që shike. Mirë e lamde. A janë rritë që? Pasha zotin janë rritë. Po po. I ljumë janë për të ka. Janë tajri. Janë tur dhe bërë. Tur ta? Me lache. Kur njetë fjallit ma qeli. Jo që i ka me vladë. Po? Ma tur. Ma cjallë shumë. Ma të butën dhja nuk ka, veç me thjerën që rëve njoni, a të vëtë rritë. Po, a të vëtë rritë. Jali pasë. E Vlad, Janus. Janus. Haaa! Maj vogli, o kjo më zëtët, kjo maj vogli, që kërë kërë. Mi, falem dhe, shko, Reposë.